Forças de Segurança de Kosovas, duke filluar nga uniforma kamuflazh,
majica, i fitnesit, shorcet, brojcet e gjurit, pagure, uji, lopata, gaz maska, së boshko me fiter, antiplume, rogoza, brojcet e vetve, drita helmetës, doza taktike, kapuqi termik, gjyra kamuflash, berita, shale, qonta ndime spar së boshko me termiket, qonta e madhe, qonta kamuflek dhe pesi i pjesës. Të gjitha pajisje i posedat se cili u shtar i kurqës së gjysë kësërës. Faleminderit. Faleminderit.